7 vepra që duhet i veprosh në muajin e bekuar të Ramazanit. Cilat janë veprat më të mira që veprohen në muajin e Ramazanit? Agjërimi, më e veçanta dhe më e madhja si vepër që njeriu mund të bëjë gjatë muajit të Ramazanit, është agjërimi, sepse ky është muaji i agjërimit. Agjërim është të frenuarit nga ngrënia, pirja, marrëdhëniet intime dhe rregullat e tjera që nga nisja e agimit me mbarimin e syfyrit deri në perëndimin e diellit. Leximi i Kuranit dhe marrja me të, sepse ky është muaji i Kuranit. Xhibrili i vinte të dërguarit alej selam për çdo muaj, ndërsa në Ramazan i vinte çdo ditë për t'ia përsëritur atë. Është që muslimanët ta përfundojnë leximin e Kuranit një herë për çdo muaj, ndërsa në Ramazan është sunet ta lexojnë më shumë se një herë. I dërguari i Allahut alej selam i ka thënë Abdullah ibn Abbasit, lexoje Kuranin për çdo muaj nga një herë. Ibn Abbasi thoshte, ai që nuk e lexon Kuranin një herë në muaj konsiderohet nga ata të cilët e kanë braktisur Kuranin. Selefët e lexonin Kuranin gjatë gjithë këtij muaji dhe jepeshin pas tij derisa kishte prej tyre që e ndërprisnin mësimin dhe çdo punë tjetër vetëm për t'u veçuar me Kuranin gjatë Ramazanit. Besimtari duhet të shtojë leximin e Kuranit, meditimin dhe kuptimin e tij gjatë këtij muaji. Sadakaja. Profeti alej selam në këtë muaj e shtonte dhënien e sadakas, siç ka ardhur në hadithin e Enesit Allahu anhu që thot: I dërguari alej selam, më i mirë dhe më pujar se kur do her tjetër, ishte në muajin e Ramazanit dhe mirësia e ti ishte si kur e mira e freskët. Prandaj, shumë prej selefëve përcaktonin që koha e dhënjes së zekatit të tyre të ishte Ramazani në mënyrë që të bashkonin mes zekatit dhe shpërblimit të sadakas në Ramazan. Namazi i teravive. Suneti është që namazi i natës, teravit, të falet me xhamat, ndryshe nga muajt e tjerë ku suneti është që secili të falet vetëm. Pastrimi i vetes, shpirtit. Profeti i dërguar i Allahut, alej selam, ka thënë: Nëse dikush të shan, thuaj, unë jam agjërueshëm. Njeriu duhet ta shfrytëzojë këtë muaj për të përmirësuar dhe pastruar vetveten dhe ta rregulloj moralin në mënyrë që kjo të jetë si furnizim, duke qenë i tillë edhe për muajt e tjerë në vazhdim. Lutjet. Ajo ka vlerë. Pejgamberi alej selam ka thënë: Lutja e agjëruesit nuk kthehet mbrapsht tek Allahu. Ruajtja e marrëdhënieve farefisnore, bamirësia ndaj komshiut, të gjitha kanë shpërblim të madh gjatë Ramazanit. U përkujtoj se ky muaj nuk është muaji i dembelisë dhe gjumit. Duhet ditur se ky është muaji i aktivitetit.